Këtë rokas të ti të kërkoj të fle, a një gotë të pim pak shoqëri. A më ofron, unë vinë nga larkë, duhet të të njo. Më të rego më shumë, hape veden ti, jo nuk është vonë. Të trokas të ti, të kërkoj të fle, a një gotë të pim, pak shoqëri. A më ofron, unë vinë nga larkë, duhet të të njo. Më të rego më shumë, hape veden ti, jo nuk është vonë. Pothuajse 10 minuta me makinë nga Përmeti, nga qyteti Përmeti ndodhet Leusa, një fshat 8 i vjetër. Së paku ky fshat njihet për kishën e Shërmërisë, i ndërtuar në shekullin e 17 dhe i shpallur si monument kulture në vitin 1163. Urojmë që të gjejmë mikpritjen të këta njerëz, të këta banorë të këtij fshati. Xuni, ne jemi nga televizionin shqiptar, nga emisionin Çfar më ofron. A ne e qelësh bordën? O, pa tjetër. Hajde pra. Hajde mirë se gjetëm. Si u quen? Jani. Jani? Oh. Unë jam Medi, është Marija dhe Koli. Qa po bërën këto? Punë fshati. Punë fshati. Po këto që e këto? Korteca, që janë? To janë kasullet e mija, kam patur baktimu për parë. Nuk i kam më tani. Dhe përdojrë për të bërë bajtur barë. Për bajtur barë? Po. Po s'kam më baktim, nuk? Nuk kam më baktim. Kisha më për parë, a i kam shqitë. Kine vetëm? Po. Kalin që keni për punë, shpije, për qaj përdojnë atër kalin? Për të bërë drutin zimi, unë për të marë një që për barë. A du të gjohen pula, sa pula kje atë? A një atë tjetë pula. Tjetë pula. Do më vetëm pula, ka njëllë. Po. Baktis s'ka fare. Jo. Haj! E po mirë se u gjetëm, si e kalon jeni nga Leusa? Mirë. Çfarë thon punta fshatit? Po kur vjen me lodhje të madhe me vap të madhe, ja se shikoni vetë shumë vap. Ju jeni nga Leusa? Po, vet? Po, lindur rritur këtu. Lindur dhe rritur këtu? Po, po. Fshatin e pam që ishte me këto tjergullat prej guri, po. Ose rasat e guri, si që e ndryshe. Po, ju e kishtë bërë shpinë? Po, e kisham të guri dhe e kam këtë rëpë shumë. Po se që ndodhi, u prishin ato? Jo, jo se u prishin, po kur pikonde për shumë, ne unë si s'kisha një ustaj që da regoja, unë pikonde u i brënda, e këtë rëvabë. Ju vetë me që farë me e? Me shtëpin, lopë, kopështa, këto. Ja, për shumë, zhjojnë e më gjesë, që farë bërë ishë më gjesë? Mjerë në më gjesë, mjerë lopër, fillimisht. Mhm. E lëshoj që të mos e zërvapa. Në çfarë ore? Mini lopën në mëngjes. 5:06. 5:06. Po. Që në mëngjes herë. Po, po se zërvapa do të han lopët se pastaj zërvapa. Ja ne të ku të kemi? Rri vetëm këtu në shtëpi apo? Në shkollë. Në shkollë. Shkollë ku? Në gjimnaz.
Në gjimnazë në përmet? Po. E më klasin 11. Klasin 11. Për ditë shkonë në vjenë? Po, për ditë. Ra ishë me makinë është rrëdhë 10 minuta, po ja, nga përmeti, le usa. Po, po më këmë, si e bënë? 25 minuta. Më këmë 25-30 minuta. Nuk është e loshme, apo e mësuar në valishme të lojë rrëdhë? Ani një në mësuar është në dalojt pare. Në më kora shira është pak të pomendoj, ose të pak të në kur është dëborë. Besë se dëborë bje këtu? Bje, të dimër bje. Kara se blokohet, nuk në njës dhe në shkodë. Po si e bënë, si blokohet? Ri, pret gjësa të shkrije dëborë, apo qërë që bënë? Bëm në një shku, edhe shkoda 5 ullur nga që jemi dhe në të fshatit, se ka shumë nga fshatit. Edhe ku kap shumë dëborë edhe madhe, e ndalojt dhe shkot. Ka shumë zënës të tjerë si ty që shkojnë nga Leusa në përmet? Po, ka rrëtë se 10 zënës. Do me ndoshtë të vazhdo shkollën po këtu në përmet, të rishë përmet pasaj? Po. Apo ti ishtë atin e me kresan? Si punatë? Në shkollën besim. Me të parë, me të bërë, në rrugës. Ade, jeni besim takë shu? Po, re, jemi besim takë. Po kishë kush e mirë mbanë ose kush kujdese, për të me që se keni simbolin e fshatit e shkisha? Ashtë motre atia. E priftit? Po. Që e banë, po ju vetë shkoni kështu e pasere? Po, ja dhe tani eshë në Maria në 15 këtja dhe... Në 15? Po, në 15 gushtit. 15 gushtit. Refshim në neve një në muaj, që jemi të caktuar përshull një në muaj dhe të afshim, ta mirë mbajmë si... Si të afshim, si fshat? Si fshatar. Dhe e fshati. Me radhë një runë, një tjetë. Po mirë, si e keni këtë radhën, si e dini këtë punë e kësaj radhës, ku është radha tuaj për shkak të Bjollca? Kush edhe komshies, kush edhe komshies tjetër, tjetër? Ne në kishë japim një diçka që kemi ca toka të qira të kishës. Si toka me qira? Në kishë kemi ca toka që i punojmë i mbjellim, edhe japim qira kishës. Mblidhemi një tani në para fesës shemaris, mblidhemi në atje prapë, si gratë të tëra, paguajmë atë qiranë e kishës që kemi, edhe temi, filove une para sot, muajnë tjetër, tjetëra, A do të thënë e keni muaj për muaj, nuk e keni ditë për ditë? Jo, muaj për muaj. Që në qëfar vites ka filluar kjo si praktik? Që është përnda nga kisa? Neve faktikisht kemi një 5 vjetje, kemi pasi tokën e kemi malë, e më përpara. Që kur i kemi zënë këshu vetë. Edhe doli në kjo që doli kështë e kishës, në da do pagua në qira, ta pagua me në detyruar. Kjo rrë dakord gjitha po? Po, rrë dakord. Ja, rrëm dhe akurë se mi dhe e besimtarë, për shumabit, unë jam muslimane, po, unë besoj e në kisha, se s'ka. Në më thëmë, dhe ata është jam muslimane këtu? Po. Besën të kisha? Unë jam muslimane dhe kam besuar, edhe vete gjithë një, nuk lë asë festa, asë gjithë pavajtë. Dhe më këshëmu kemi një, diqka kemi, dhe me ndezë në në qëri. Për shumë nga unë dhe kërë shikoj, më thonë që shikoj në një diqka në ndrë seksu, dhe vete ndezë në qëri në kishë. Aqë besimtare jam. E kam patu që nga mamaja që më të është e mamaja, të të theu dhe kërështet, më të është e mamaja që na këto lek i rinë në kishë, po mos i mbajtë të mamaja, më të është e mua se tjetë mamaja të tjera. Se ato lek që të akset për në kishë nuk mbajtë. Ju ishon e të gjitha atje? Po. Po mamaja ka ndashur shumë edhe nuk ja këtheja fjallën kurë. Ju sa një gjani mamit, Vjolta? Jo, unë gjani nga babi, unë gjani nga mamit. Nga babi? Vetëm nga këto unë gjani nga mami, kuse... Nga para që të jashtë një nga babi. Zojnë, ju falenderojnë për gjithë shka, për shpikimin e fshatit. Shumë falenderit. Kalof që mirë. Jani, më të mila, edhe së të vëse. Oli, më përshira në këtë prau mbajtës i portës kryesore. Qika, duke shumë i lashtë. E kjo me dorezme ato, doreze dhe dugushme. Mirë, së gjithëm! Mirë, se kaloni jo? A majnë me shëndet? Ne jemi nga televizioni publik shqiptar, nga TVSH. Nga emisioni Çfarë më ofron? Juve si u quaj, zotëri? Stilian. Stilian? Po. E më shumë i bukur. Stilian. Edhe unë rrinë në Tiranë. Rrinë në Tiranë? Periudën e Beharit, vi këtu 6 muaj, 7 muaj, në nëntor i kënjë. Qëne këtu, zotëri, e juaj këtu?
këtu të gjoti, unë kam ardhur në vitin 1961. Unë kam ardhur në Ashkeria, Petra në Italia. Këtu janë të ardhur të tërë, se në kone e Gjermanit u doqë këtu u bë. Edhe Gërmada pastaj, na 60-ta e këteja, erdhën na fshatrat ande këteja bënë shtëpi të tërë. Kurse unë i bleva të asaj kohë, na tregonin plejtë, si që po lafosim i neve sot, që po të prishësh përmeti e bënde Leusa se kënë kur beqin këtu, po të prishësh Leusa nuk e bënde do të përmeti Leusën. Leusa kaldrën tërë fshati me kaldrën, ka shenja dhe sot për në përmet kur shkon, kaldrën. Mua më bëri përshtype dhe diçka, diçka. Porta. Ky trau, porta, e mbreku ushme, ka një loj stili. Sa daton, sa vitë është? Kjo portë, unë nuk i di vitet, po di këtë, që kur është bërë Leusa, u bëdhe porta, bëri shtëpinë. Edhe kjo portë është në tërë fshatin dhe s'ka portë. Portë ka, po nuk ka portë të... Nuk ka të tila asje, vënd në fshat më... Këtu. Në mbajtë të duna e tregojnë një histori të bukur për Leusën. E filluat shumë bukur. Do të avjojmë atë të shpia brënda, si e prisni mikun, e prisni jashtë dere, apo e fusni brënda e shpi? Të gjo, sot gruaja bëri i lau ca gjera këshu dhe i kemi ngritur shtëpit të tëra komplet. Ja, tapetët varur këtu që i lamë. Po s'ka problem, rrim aty poshtë të sokaku, rrim të dere shpis. Te obori. Aty rrim, te obori. Te obori. Dalë të pjus gruan njerë, se a është në kotë lirë dhe ajo. Në. Shumë, edhe do vim prapë këtu. Mi. Ne po ulem këtu në sokak dhe pepe. Përshëndetje, se kaloni? Qysh vete, si shkon, mire? Ja të filmaj më portën, këshu, ka kje dhe. Në më thonë një shpinë sta që e kemi shpinë, nuk e kemi për më safirë. Rëmbullu, e kemi edhe mujtë, da. Ngritëm. Po pashtron, pa nda. Ma të rëdhe në po ngrijemi, kalof shimi edhe me shëndetë sotë rejuaj. Falimderi, të rosh. Me të mira, të falë bëjnë me zonjës. Shëndetë. Unë vinga larkë, dua të të njo, më të rego më shumë, hape veden ti, jo nuk është vonë. A ka njeri këtu? E dhe një. Ka njeri jo. I kem. E, pas kanë gjithë të drasë këtu. Që më duka si haur, stal, baktit, që kërë nga kërdijat. Opa! Mari koli, hajde po vëjmë këtu, një shiden. Oj prava. Ka pas dikur edhe banesa në umur, freskoj këtu. A ka njeri këtu? Ka. Ka. Mirë se u gjetëm. Mirë se kaloni? Mirë. Mirë. Ne jemi nga televizionet shqiptar nga emisionet që farma ofron. Jema bogën. Po kjo këshu? Kjo me flokët për pjetë. Kjo të quni? Në ma dorën. Në ma dorën. Dorën, dorën. Si ka jemi? Gjerasë. Gjerasim? Qaj, me. Kjo roj. Gjerasim? Ma e që i dorën e ditë?
Дочка, дочка. Дочка. Е, не, ре, мога да се сене кога ли уса, бе? Я, я мога пешкопия. Я мога пешкопия. Па, ди не пак са пара камера. Зовем бъм бил дера на дера, не? Добен ди и бисет шо нга... Нга деран дер? Я, я. Попсе, нга ера ани амун, и ми не, нга на титра и ню. Nuk merrem me ne. Po si i ke emrin të paktën, s'ta morën vesh as emrin. Mirë, po të vëmë një varja këtu. Kemi ja dy etiketa, kështu që ngjitëm ne në emision, po e vëmë një varja. Jo, jo, jeni dakord, da apo doni ditë tjetër. Ku thret Çameti kemi, po ashtu. Ka dhe një varja. Mirdita, mirë se u gjetëm. E, e, qëto, e, qëto. O, e, qëto. Kështu nga Leusa, kështu i prisi mishti ju? E, që mërë atë kamerën, djel. Hajde, hajde. E, që kamerën, jo. Të ngele të atërit të vëmje ku thre Çameti, mo. He? Ku thre Çameti. Të ngele të atërit të vëmje këtu të dera. Jo, mos më vërgjë. Po, ku thre Çameti të vëmje? Jo, jo. E, mo, një, një. Ika, ikim! Papsim, papsim! Do të vinje na të trokaste ti, të kërkoj të flej, a një gotë të pim, pak shoqëri, a më ofron. Unë dhinga e larkë, tua të të njo, më të regonë shumë. Përshetje! Se kalone? Mi se u gjithëm, jemi nga të vëshë, nga emisionë që fa më ofron. Edhe kime artë të sëmë mikpritin këtu në Leus. Mik pritjen, mik pritjen, sa mik pritës jeni ju? Të pinja i kotraki. Qëfar më ofron? Hajde me së gjithëm, punë e mbarë. Që po bani? Punë një, se kalonë. Punë e midi, punë shkolli edhe mbarë. Mi jemi shtetë. Ju besë ju shuajnë? Unë i janë usë bejko. Jënë usë? Po. Në usë bejko me së gjithëm shpinë tuaj. Misha dhe. E nga motelasht ato, në lëvës? Kila? Kjo është pia tuaj? Jo, kam një 20 jetë që e më bërë. Ka e 20 jetë? Po këtu kanë qenë me kaldrame, më të kjo njësë dhe konë shumë. Jo, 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 këto i dojë i ka diku Gjemani 2 erë. Ka diku Gjemani? 2 erë. Pa të të herën i bëmine këtë kënë shëshë. Ka ardu gjithë të në lëvës? Po, 2 erë, 2 erë i erë. Mikun tani po e lini jashtë, apo e fotu i përme? Urdoni përnda, o tash. Unë tash urdoni përnda. Nisë të gjithë, nisë të gjithë. Unë të kam shpintime, apo që gjithë. Ato gjithë, të kërkuatën për shtetarë. E kera kizane. Unës, nisë të gjithë. Unë di këtej që janë djegur dy erë. Janë djegur dy erë, në Gjermani. Tër fshati këtu. Këtu ka qatë pa, ka patu furbuke, ka patu... Ka qenë fshatë të manë, për së mbari. Dukatë. Po, dukatë, ka gjithë shpirtu. Po mi, pasaj do më jëndërtuar më pasto me rrasë e guri si janë. Pasaj duke arë, duke bërë shtëpi. Duke arë, duke bërë shtëpia, unë e Rjani, ka nga Shachova, ka nga Frasheri, ka e u bërë unë dhërë prapë. Po mi, në Leusar i vjetër jeni, apo jo? Jeni për i kohë? Sa vi vjetër unë? I vjetër ka qenë vetë një plakë këtu për ka dekur. Sa vite keni që keni arë? Kam 36 vjetë në Leusë unë. 36 vjetë? 36 vjetë në Leusë. Po pëse me në vetë vjetë pikërish në Leusë? Ishte fermë. A ere? Ishte fermë këtu? Ishte fermë, dhe sa atje në kopratia u koputë me smenimi. S'kishte gjenë kopratia. Në fermë mene që më shumë, normalisht? Po atje me një qindet e leki menja, o. Në fermë, dhe se kopratia shumë menja. Edhe këshu që këtu që ka marrë, mune këtu ka marrë me mikë. Juste linje në e rikë. Ne e tragon që i këtë historinë, që gjenë e me mikë ju këtu? Me mikë, me mikë, të të kesh një mikë, se pos patë e një mikë. Sot është me mikë, se se të qimë likore. Mikë të të nëzjenë sëremet. Që të vinje vetë mësë mjetë, do t'i që me njetë. Po unë ka patë një dajo, ka patë në kërën partisë. Edhe a i me atë kërëta e shirë të qitë e rrë, vërtë, i ka unë. I ka unë, u bërë që pitë unë, basë një vjetë vjetë e mora vlanë. Vlaj ku përnë të atëra? Vlaj përnë të mshatë në kooperativë. No e dhe dy bashkë, e fio a gjeta një nusër këtë në Leus. Gjeta nusër? Gjeta nusër këtë në Leus. Edhe këshu që e mblesa vëllan këtu, edhe i thashtë të kemi vëlla
Dhe pandaj bëre kam bërë shtëpi të haqen afër si unë. Vllai, unë atje vllai këtu. Si ka qenë usa për fejas vida për para këtu? Jo, usa. Shikoj ka qenë usa. Leusa këtu ka qenë pas të të dinjeve. Të shkoni na përmet, na leusa të dinjë përmet. Ka që ka drëm. Ka drëm i themi me gurë, me këtë. Me gurë, me gurë, me pas tete, ka drëm. Të shkoni jo me këpucë si qemi neve, po të shkoni me papuqe. Na leusa në përmet, na përmet në leusë. Vetë në shkelje në gurë. Dhe satani u qkatruan, adis lëviste një gurë, adis ta regulon të atë gurën, ata i shkulli. Shkulli shgurri vidisish. Kush i shkulli, kush? Ja u njëzit. Në që fajnë marjo nësë, një gurë? Unë ka puna në fjore. Në fjore? Edhe në shvizim në druku. I shko të pishat e ti sipër? Pishat sipër. Po të pishat e me dha. Po, e kino këtë e rushat. Unë kam bjellë dhe. Dikur dhe ma ka qenë pjullzimi? Ja zakonisht. Ndërsa të ashtia e mbër njës të iqë. A disë dhe vë një pëmë, vë në presin, vë në djevin. Përse ton ashtë, të gjuna. Shko sa freskët tani këtu, kam vërushin, vërëzëri këtu, edhe në këtu, shko sa freskët është. Por im këna qemi. U kam djani tani, po më vazhdo shkollën në Kamzë. Po vazhdojmë pjore? Po, për gjengjeri pjore. Kavit... E pas keni trasëguar? Po, po, edhe unë pëmën, një bimë që të më veshtë në presh, mua më dhimset, ta them me shpirt. Pse, se ajo është gjallëri. Jonas, po shkoj dhe pësia atje. Atje janë domatet tata. Të shkoj, ti shkoj qik? Ti shkoj qik, po si. Ti marrë do? Edhe tërë të pësin edhe... Tërë të pësin. Edhe të pësin. Si, anë ashtu direkt? Jonas, këto duke si të pikura në djel. Edhe të djel i pjek i thanë. Kjo është krip. Tani ka qa përdoren, qa është kjo? Se kjo duke si mjuk apo janë? Jo, kjo është krip. Është krip? Krip. Tani, qa bëni me këto ju? Unë nuk e dita mund për qa përdojnë këto dëmatet që i thani në dhja. Kjo përdojnë për azesime e forseve të gjatë armikut. Për azesime e përshëndruar. Azesim si ka gjëna i përshëndruar. Jo, azesim. Hiko, hiko, ja, hiko. Gjodani, këto qaje në mes, hape në dysh, u iret krypën, edhe asaj, edhe vendoset dhe desat trajet. Trajet pa pasetet dhe të ndesh këshu tani, edhe shpon me pe. E që pon me pe? Me vark, me pe. Frap me pe, këto të telën pe, këto në e vark. Dimrit e vark. Bon vark? Po, vark. E e vark. Këshu e këto, tu teket për të ngrenë, tak atje ishtë ajo. Tak, ajde, jam këtu të ajo. Ajde, mërë. Bojnë direkt, apo bojnë dhe një gjellë, apo bojnë dhe një gjellë? Pastaj do të meret, do të lirët në ujë, ti darë krypë, e shtanë krypë një. Aha, aha. Të punë grave, jo punë. Një lene në ujë gratë, dhe kupton, i del kripa, edhe i skuqin bazërza, ujë dhe vezë brënda. Dhe vezë brënda? Po, pa dhe i vezë brënda, e kupton, disi bëjt të pasaj, hajë disë, mish o mish. Jonus? Haj. Gjithë të mirat? Roshi, roshi. Kalom që mirë dhe me shëndet dhe? Pani vetë, roshi, haj. Të falat dhe të lajë. Ka njeri këtu? Ska vizatuar një dy zemra këtu. Ka njeri këtu? Ka uri është këtu? Që pa kake, dante. Zoni, se kalone? Në së në gjithëm? Qa bus që eshë? Kolo më të bëgjë, lëja të bus që eshë. Dilat me jashtë derë dhe hajtë. Kush të yra tjetër? Kush? Hyrje tjetër, keni? Se së do yrje tjetër? Ne vim nga televizionet shqiptarë. Nga emisionet qëfar më ofronë. Ja, ishë atë të janë dhea? A, që kanë dhea? Këtë atë di plesa, hajtë. Në mori drurin. Bo! Vërte shu i prisnimi ishtu këtu? Zonja qote? E polisë zuhe. Shpje vërga. Kjo që ka me zile. Për shëndetje!
A mund ta tashtim? Mirë se u gjetëm. Mirë se erdhët. Se kaloni? Mirë se ka, mirë juve. Me shëndet? Po qka, mirë se me. Ne jemi nga televizionit Shqiptar. Nga emisionit Çfarë Më Ofron. Unë jam Edi. Dhe këtu janë dy kolegët e mi. Koli, që është me kamera. E? Kjo gota simpatike këtu. Mari. Kjo është me shëndet. Si keni mikë pritin këtu zonjë? Mirë fare. Mirë fare është. Ne nga kravo i portës teja, ju andej? Brenda, përse të të futi ju, është të të beni? Të testoj mikpritja, si është mikpritja këtu? Po një gotuj, si kur zna. Qot një gotuj? Nuk jam dhe në gjëndje si të këse përgjishmë. Pa që po zbrisht e një femër ere. Erdi këtu na pak shu të këtë apsira këtu e derës, dhe vetë ju lemëroj ju. Apo ja? Po mira, erdi një soper, edhe do iki, të njëse ka shpin poshtet që ka këture. Kush është vajza tuaj? Fillon vetëm me vajzën? Me vajzën. Se kam të martuar vajzën, është me fëmijë. Të martuar ku? Përmet. Në përmet. Zoj, një gotë me ujtë në anëzinit, nuk do bëni të keshë. Një gotë me ujtë, pa të ujtë të dashke nga unë ujtë ti. Po, nga jo vajza tuaj? Vajza ime ko zëbrume të apeshe, po zëbubukë. Po zëbrume, mirë, ne do gjemë burimin së tua dhe shatë e papimun nga burimin. Falemderit, kalo kështë mirë, me shëndet. Disa shpia ka qëlluar ku tre qameti, po nuk ka si nona natyra. Do të vunje na të trokaste ti, të kërkoj të flej, a një gotë të pim, pak shoqëri, a më ofron. Vin nga larg, dua të të njoh, më trego më shumë, hape veten ti, jo nuk është vonë. Çfarë më larg, dua të të njoh, më trego më shumë, hape veten ti, jo nuk është vonë. Çfarë më ofron? Miqtë e emisionit, çfarë më ofron? Po gjatë rrugës nacionale përmet Bëjnë, ndodhet ky kanoni i mrekullueshëm i Langaricës. Këto janë disa vaska me ujë, të cilat janë me ujëra termale. Ura termale për lëkurën, për stomakun, dhe për disa tjera. Gjithësi, ne para se takojmë banorët e Bënjës që kemë vendosur të shkojmë sot, duhet lajmë njerë më katët në këtë ujë për lëkurës. Një! Mos vitë ne! Dhe! Sotirë! Kali, keni një peshirë? Në rrëndon. Isha pa pregatit u lodha direkt atje. Më përshirë ato vaskat? Tu pa peshirë nuk vjetë. Pa peshirë nuk vjetë? Jo. Po se kështë parashikuar këte gjë? Nga përshirë shumë edhe... Futesh atje dhe do t'ke shumë ftovët më rapate. Bënda është shumë... Bënda shumë ngrotë? Ngrotë. Dhe mos të vaske dytë ishte shumë ngrotë atje. Vaska dytë është me ngrotë... Fendejet për peshirë. Unë u lava atje. Êshtë vetëm për t'ular apo dhe edhe për të pirë. Edhe për stomakun. Edhe pijet e ujë. Edhe pijet. Edhe pijet. Po t'je ke parë dhe shikim me që ka rënë shi edhe është trubluar. Ju vini shpesh tu? Nuk kam ja 8 vjetë. 8 vjetë? 8 vjetë. Marim lejën e vi me familje, me mesat. Do asë jeni nga këtë vënd tu? Si visjori gjinë jam këte unë. Në këte nga Erseka. Ba me Endurës. Ju fani, është të nga duelton? Po. Me qadë. Me qadër? Me qadër. Vini me qadër ku? Me qadër. Me qadër këtu e...
Sa ku kemi që rejnë? Kemi që është me datën 15, 22 ditë, 23 ditë. Si e bëni për shumë për gatuar, për to, si e bëni ajë shkojnë të? I ka marrë me vete, gjitho gjë. Po ju si pa kalone me gjyshin jo? Një. Si kështë i dema? Unë që e Sindi. Sindi? Unë që e Mbledis. Mbledis. Bravo Sindi dhe Mbledis. Kanal me gjyshin, zakonisht nuk para ndodhë. Në këtë moshë, sa që moshë i keni? Unë bush 14. Përsa unë bush 12. E, pa më shumë. Mi ti qa bërë në kone lirë ti? Nuk në i the? Unë dimoj në për gatimin, gjyshin, dhe robat. Dhe robat? Po. Dhe ka që bërë në kone lirë? Jo, edhe dhe nga një dhe nëzirë, nga kushtimi qëpër. Po, edhe gjatë gjithë ditës jemi vetëm ke pelgu. Me shoqyrin, po, me shoqyrin. Se vim fugonet edhe vim me shoqyrin atje. Sa dorimi edhe, sa ti dorimi? Në ju e në fatë të ku të bëjt të pishin koha. Po, në majtë i koha dorimi edhe 3-4 ditë, 5 ditë. Si të shikojmë? Ne urojmë pushimet të mbara. Faleminderit. Inshallah të mbajë dhe koha. Si me të fatë të mbajtë. Të takojmë dhe gocat. Po, po. Mirupafshim. Mirupafshim. Edhe suksese. Mirupafshim. Faleminderit. Faleminderit. Kalofshim jetë. Gjithashtu. Po thuaj se 2-3 km nga kanoni Langaricës ndodhet fshati i Bënjës. I vendosën një faqe mali. Kemi kaluar rrug pa rrug, duke kaluar madje edhe dy prenj. Ndodhemi në hyrje të fshatit. Këtu është një kishë me një arkitekturë tepër të veçantë, ka ende shenja të komunizmit. Madje në faqen e altarit lexohet 40 PPSH, ndërsa në faqen tjetër në hyrjen e kishës lexohet: Lufta për bukën është luftë për socializmin. Urojmë që surprizat na ndjekin përgjatë udhëtimit ton të emisionit Çfarë më ofron në fshatin e Bënjës. Do të vi një natë të trokaste ti, të kërkoj të flej, a një gotë të pim, pak shoqëri. A më ofron? Unë vin nga larkë, dua të të njoh, më trego më shumë, hape veten ti, jo nuk është vonë. Çfarë më ofron? Shpje bukur. Wow. A ka njëri këtu në të shpi? Mi mbrëma. A ka njëri këtu? A pranoni miq? Oj, zoti shpis. Do të ndonë ty? Koli? I dakord? Pa përgjigje, do të marrë unë, një se përgjigje. Mirë mbrëma, ka njëri këtu? Ku? Në çfarë pjesë këtu se ka dy dyer? Ka dy dyer. Ku? Djathas apo majtas? Prezantojmë se. Jemi nga televizioni shqiptar nga emisioni Çfarë më ofron? Testojmë ikpritjen. Përshëndetje. Se kaloni, mirë se gjetëm në këtë fshat të mrekullueshëm. Mirë se na erdhët. Ju jetoni këtu? Jo, e kam gjiton. E keni gjitone? Është plak 90 vjetë. Aaa, është plak 90 vjetë. Ullu. Po ullu e këtu. Si e kalon njeru, me shëndet? Si të kalon të vetë mua, nëre. Pa njeri, nëre. Po jetoni vetëm këtu? Kam fëmi, pës mua unë zvedet datë. Se vete atje jam si në bushkë. Ku në qëra, vaj? Të pak, nëre. Gjur kasa. Ullu një këtu, ullu këtu dhe ta dishem zotrinë. E, ka vati këmë përpura dhe nuk mund të rritë dhëtë.
Po pse, keni këtu vëndin e lindjes, jeni rritur apo? Qapa t'i brenda, ata ngrien bine dark nga puna, ngrien mge shkojnë kyqin verën, që duhet të bejun? Ngelem brenda, thot. Njeri s'njo. Këtu ka fshati. Po këtu në fshat shka boni? Qësh këtë butala po t'dalë qasë? Se s'nje. S'nje njeri, thot. Kur s'nje njeri s'kon kon me njeri, shko këshu si jutuar. Përndaj të ten, bara qëbara, këndrova këtu. Jam 92 ore. Edhe për më shumë, inshallah, edhe për më shumë. Edhe këshu vinë vërdale, këtu si tosh një qëmot jam në internim. Ndë sa atje ku vete në fëmë jam në burkë. Cila shme në internim, ja burkë, këtë gjatë në internim në kone e verit. Po burkë vare se si. I mjetë ata kënë të nuar dhe në bare në i vend që punonin, dhe një njashkëse. Dhe ata kënë burkë në i brënda. E këpune i me vinje, dhe në rri, rri, kënë të agiton, të apjekë, shumë, vinë në radat, që këtë, s'ke në shumë. Dhe me vendje di këtash se së shpunë. Me qënë se jeni në një mosh që ju e dini historikën e këti fshati, ne ishim të prokuros të mësonim diçka për këtë fshat, për bënjë. Unë të kuptoj, po duhet të ishin gjë, se ata të kanë gjerë në fshat janë tërë budalinjë. Edhe unë budala me ta. Se s'kam nikon njeri jone. Ore, se të temo, nuk shen njeri fara të dhije. Me në punët. Kanë betë ata që s'kanë apsi, ta. Me cilë kam nikon që. Këte kam patë këte gjitone, këm kanë ndimon shumë bilirë. Vinë ndimon për pa. Ndimoni... Pa i gjë. Ndimoni për ndin gjellë, për ndin gjellë. Ndimoni për të tëre. Dhe ju jetoni, momentalisht jetoni vetë. Kanë ditë vjetë i më kalen grua. U mundove e mora 5-7 vjetë me të vogër me krimë me shkërbente, po shkoja e para nga mua. Zotëria, ju qa pune keni bërë? Kanë qenë këto në drejtojnë dhe malë trektare për netit. Më drgoj partia këtu në kooperatë bustore, 20 vjetë këtë ta kooperativëre. 20 vjetë? Ne, ti të va qa dhe kjo që qupe kësa. Qupa im? A, është qupa juaj. Se galoni, mirë, mirë se u gjetëm këtu. Këtu në fshatë, kanë qenë të ardhur? Janë të ardhur momentalisht apo? Qatë i ardhur? Jarru të tërë. Të. Nga kanë ardhur? Nga Likursi, Sarandës kanë ardhur, kanë si me kja në banjër tje ka këtu. Herë aty në banjë dhe u stabilizuan këtu një 2-3 familje. E pasaj, duke shkërë. Pasaj, linde o ashtu. Ju si ndimoni, zotrin, tani. Përse të ketë nevoj, unë e kam të gjuar, më daqë për gjellë, më daqë për bu, më daqë për larenët, për te bletët. Për gjitha? Për të gjitha. Ju vetë me qëfar me ereni? Kam bagëti. Keni bagëti vetë? E, kam bagëti. Po si jetoni këtu në fshatë? Jam në atë bagatinë, mbjell një dy baca, fasule për shëmbull, patate, këto. Po goza, jenë të mëna tenentin. Mbaroj tenentin? Ku? Qa vani? Ja, këtu në gëshu. Pasaj kur dhe në motë, shkëm në përmet. Ka dhe këtu kishte të djeqare, një mësus. Paguaj, vetëm këte. Kishte? Do më dhe nuk kamë. Tani mbaroj, vetëm qupa ime. Që këtu. Mbaroj fare, është mbyllu si shkollë, apo? Tani mbyllu se s'ka fëmime. S'ka fëmime. Zësja e fundit të thash. Qupa ime mbaj dje të botin. Tu asaj një zëma? 15. 15 vjeç. Ka më të moshës? Jo, s'ka. Vozës tuaj këtu? Jo, s'ka. Po si e vetme këtu në fshat, e vetme në këtë moshë? E vetme në këtë moshë këtu, e vetme mbas mamas. Ku do vër? Hajde gëzuar, mirë se u gjetëm. Mirë se u gjetëm. Mirë se na erdhe. Mirë se u gjetëm. Ne jemi të mirat. Gjithashtu. Edhe shëndet, inshallah. Shëndet. Kjo është kurstoria. Ta takojmë mirë gocën e vogël. Suksese? Ndë. Po kjo? Një tu frigon. Por ne? Për ju. Faleminderit dhe pranojmë. Kalof shi mirë. Ju me shëndet. Vangjel, me të mirë dhe shëndet. Rom, shinaroni dhe nga kujtori po të dhe njëra. Falenderime. Kalof shi mirë dhe shëndet. Ja, shëndet, rom, shëro, shumë faleminderit. Unë vinë nga larkë, duhet të të njohë. Më të rego më shumë, hape veden ti. Jo, nuk është vonë. O e zoti shpis, a pranoni miq? Aty është një obori gjatë, po. Se dhe di gjonë. O i zoti shpis! Tentojmë të apin se është obori shumë i gjatë. Ma se zdi gjonë.
Si e kaloni? Mirë, sini ju, hajni mirë. Mirë se erdhët. Mirë. Mirë, juve mirë. Me shëndet si mbajeni? Breqja, vesh mirë. Juve mirë? Mirë. Nga ju kemi juve? Ne vim nga televizioni shqiptar, nga emisioni Çfarë Më Ofron. Mirë se erdhët, që lumë këmbët. Ju pashë po vinit nga poshtë. Mamë kështë bërë një dëmë. Shiu i sotëm në Xhade dhe vajtë e riparova. Në Xhade? E riparoni dhe fshatarët tu nga, nga, nga zona e riparojnë pjesë në Xhades? Ka ato që kemi mundësi, se të rrasë mundi bëjmë dole. Bravo, ju lumë. Ku po shkone tani? Në shpi? Jeni të mirë pritur, po doni, mund të vinit për një kafe. Jemi të mirë pritur, do shkojmë? Po, me që në asuri dhe shiu, po vinit. Dhe mund të rinit e sot, po doni, vend kemi. Ide interesant atëre. Kur doni? Ikim. Po, gjerë dhe të prishmo. Gjerë dhe të shpita. Tu e zakoni që ishen? E, ne vje jeqim. Se brënda i kemi të... Po e bëjë si pas zakonit. Kur doni? Hajde mi, mos rronë të ishen. Mirë se u gjetëm. Me shëndet si mani. Ju lumë që kemë bëgjën aerët. Mirë se u gjetëm. Ajo është maja time, Lef Hosea. Kërë da ju a vëllaj saj ardhur mikë sot rastësisht. Edhe vëllaj i tim. Vëllaj juaj. Po. Në gjani. Gjeton këtu në bita. Në gjani. Në shpitë edhe. Po miku nga ka ardh, ka ardh mikë rastësisht. Nga kërcyra. Po, që vëllaj ju në masë. Po nga të regonet rrugës, tani e duan nga të gjithë. Po. Se ju jeni paka shumë, no, vëndas. Çfarë dini për këtë historikun e këtij fshati, të mrekullueshëm që ne ekipi ton realisht nuk ka qenë as i fshati këtij. Po. Është mrekullueshëm. Flitet sipas historikut që neve kemi të shkruajtur. Që këtu ka qenë fshati diku për teja. Nga gjarprindja e mëdhenj u hos për këteja. Po kjo bënja është shumë e vjetër. Në çfarë vite është flitet që u hos për këteja nga ana? Nuk ka data, po un jam vetëm tërtus. Edhe flasë që shtëpit janë bitë 300 veçare të vjetrat fare. Flitet që ka qenë një kishë e voqë aty poshtë e kisha egzistuse. Vjen një natë priftit, i del në ende sikur aty që e ullur shëmëria. Në një ulli që afër kishës. Një ikon. Edhe sot një mëgjer dhe mua një vend të futem branda. Tani vete priftit ka tregon shatare, po shatare dhe gjithë kurbet qarë. Njerës që shkojnë në Istanbul, në Francë, në Amerikë, njerës të dalë. Edhe vinë, u sotë që kam parë një histori të tijë, sotë kisha, një andër të tijë, vëmë të shikojmë. Vëmë faktikisht e gjenë të ikonën aty. Realisht u gjenë të ikona, po se si që e punë e ikonës, nuk dhjet. Tani u vendosë shati që për ndërë të kësaja, shërmërisë, ikonës e shërmërisë, të bëjmë një kishë. Kisha që e Aligjo Kostandini, Sen Kostandini, edhe më vonë u quajtë Shërmaria dhe festohet me 21 ndorë edhe këshu u vendosë që të bëjë një kishë e madhe. Mirë për problem dilë dhe u liri. Ra njerë e madhe, rëzojti u lirin dhe u vapë rruga për ashtu. Kërkua ndima, bërë atë kishë ajtë madhe, se një shati vogër me një kishë madhe është. Edhe u për mendim nga të gjithë zona, nga të gjithë kurbeqarët që qenë atyre, edhe ashtu, undërshtua kisha. Plus kësaj fshati ishtë një fshat me planimetri të regullë. Gjithë qendrë fshatit ka qenë banuar. Në që se ka një parasysh të pide gjirokasës që janë në njithur atë beratit, që ka qenë tërë fshati. Me sistem kanalizimesh të regullëta, të ureve të zeza, nga këtu të kumua që jam këtë fshat, dhe në fund. Dhe neve në ato kanale kemi futuru i tani. Una erdhën dhe... dhe gjërat e mija të fshatit të... traditës, të traditës. E po ne këshu i kemi. Atëre mirë se u gjetëm edhe një gëzuar, gëzuar, edhe ju dajo në shtëpis. Ju lutem që kemë. Është një shprehje që thuhet dajo për nipin shtipushk. Po nuk e di tani si është dajo në këtë shtëpi. Dajo respektohet. Jam i kënaqur në këtë nipër se më mbajnë në motër aq më mirë që s'ka ku të vej më. Më respektojnë, i kam njerëz të respektuar, të nderuar. Jo që më respektojnë, po respektojnë tërë fshatin dhe i tërë fshati ka respekt për këtë familje. Tani kush është më i vogli? Unë jam i vogli. Ju jeni më i vogli. Unë jam i madhi. Ju jeni më i madhi. Po si kishit emrin? Lazari. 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 Ju jeni origjinal këtu nga po, lindur, nga fshati apo lindur jeni i kur gjithkohës atë që lindur rritur dhe banues në fshat. Në çfarë jeni marrë dikur? Në dikur. Kam qenë kooperativ. Qenë moshë të vogël. Ja, tani këtë brezëri nuk mund ta besoj kur që unë në moshën 16-17 vjeç kam drejtuar brigadën e bënjes me 35 me 16-17 vjeç. Që këta lozin akoma moshë këtyre të brezit të ri.
Po 16 ishte të drejtohet 35 veta. Po, ju kishtë më të mëllenjë gjitha. Kishtë shumë të mëllenjë. Atere filloj që të aspekojnë që gjithë, atere firme të vjeçare qenë me pakit. Të pak të njerëzit. E kuptohet, dhe kur qenë me të vjeçare, mund të kalon të në organizim. Qenë me 4 klasë brigadet atere. Kur dole me 5 klasë, ashtu, dole me të mesme, u spostua këmë me ashtu, me 5 klasë. Këj ku ushtarë me jalë doli tjetëri, që me të mesme. Pasaj a këshu vajtë kjo punë, zënë son një tjetërin. Zoti Shpis, Mërzoni. Ju më thatë pak më parë që jeni mësuar me miqt, me këta turiste që vinë. Po. Në aftuat që pak më parë në thatë që hajde fillojmë të shpia tonë. Tani, jemi 3 miqë. 3 po. Të shpi. Besoj se ne kemi vënda në shpinë tuaj në këtë... Jo juve, që... Na, por ne kemi petur edhe që si njohin fare dhe që janë dhe të huaj, janë dhe të ngjyrave ndryshme, jo vetëm të ngjyrave tona. Kështu që jeni të mirëpritur, të kalojmë bashkë sot. Hajde gëzuar. Gëzuar, besoj se do kalojmë një natë të mrekullueshme. Pa tjetër. Gëzuar, më të mirë. Do të mbani mend, do të mbani mend. Ne u ktheni pra. Gëzuar, u ktheni pra. Mirë se u gjetëm edhe një herë. Ju mirë. Të kalofshi mirë dhe ju mirë presim prapë. Të vi një natë të trokaste ti, të kërkoj të fle, a një gotë të pim, pak shoqëri, a më ofron. Unë vi nga larkë, duhet të të njo, më të rego më shumë, hape veden ti, jo nuk është vonë. Qfar më ofron? Të trokaste ti, të kërkoj të fle, a një gotë të pim, pak shoqëri, a më ofron. Çfarë më ofron?